Ohne Stücke oder? Infact, edhe familjet të cilat janë përfituese fillim kishin pa rezistencë për distancën me mjet me makinë këtu është vetëm 4 minuta nga distanca nga qendra e qytetit vetëm. Dhe sot që puna është gati e përfunduar, jemi duke bërë ato miratimet e fundit të familjeve të listave në mënyrë që të kemi mundësi brenda përfundimit të punimeve të fillojmë me ndarjen e apartamenteve, më saktë edhe në shortit, dhe ndarjen e apartamenteve pastaj sipas hapave që përcaktohen aktin normativ. Sa apartamente janë këtu deri tani të ndërtuara? Këtu janë 996 dhe përgjithsisht janë të gjitha të prekura. Pra këtu shohim që pothuajse po punohet me finiturat. Vetëm në pjesën e fundit kemi godina që janë mbaruar strukturat dhe që është ongoing pjesa e muraturës edhe rifiniturave të brendshme. Por një pjesë e punimeve ka përfunduar. Po të shohim bllokun lart në veri për shembull, duken edhe kjo kanqëra. Kjo për 5 vjet do jetë një lagje e jetë dhe një lagje më e bukura pa diskutim, sepse është e gjitha ndërtuar nga hiçi me hapësira, me të gjitha gjërat që do vazhdojmë të ndërtojmë rreth rrotull, hopshtet që në shëndetësore, shkollën, në gjithë. Ne pikërisht jemi duke studiuar këto nevojat që ka, që, ose që do të ketë këtë komunitet. Me të kuj bje tani këtu tjetë Akademia e Manchester City? I bje që tjetë më në veri, është pranë në universitetit. Do të sistemohen dhe do të jenë të parkime dhe ne po shkojmë mundësin që përveç banesave që janë ndurtuar tashmë, në bazë të normave të projektimit, shohim dhe nevojat për të realizuar ndërtimin e qendrave shëndetësore, kopshteve, apo dhe ambienteve të shitjeve për të pasur ato shërbimet e nevojshme komuniteti që do të jetoj këtu. Sigurisht që këto do të bëhen hapa të ndryshme kohor, pra kemi prioritet që të përfundojnë njërë këto objekte, pastaj të vijojnë me plane të tjera. Inshallah. Kjo është. Se fatë që të një këtu është ndjekur me shumë rigorozitet nga ana e mbikëqyrësave, pra standardet e vendosura në cilësinë e materialeve janë të larta. Po të bërë mundësi që të jenë dhe afat gjatësi dhe pa tjetër kosët e mirëmbajtjeve të jenë të ulta. Sigurisht që me futjen në shëpi me kapot që gjitha, kanë ndryqim shkallët komplet, njët sanitare janë të gjitha me ndryqim natural, pra janë optimale edhe nga këndështrimi i... I tu do të bërë një plan në pëllëzimi, do të bërim të ampullëzimi, se dhe aji kanali aty ishte një plerë. Ani me sistemimin edhe me... Me sistemimin edhe me... Me... Pëllëzimin, do bëhet filana në Tiranë, do jetë super edhe për shëtbitje edhe për bukuri fantastik. Sije? Shumë mirë shkon punë atë, ha? Mirë. Ha? Se pjesë e supervizionit. Po pra po, hajdi e kuptova se pash... Shumë mirë është, ha? Ta një punë është vetëm të bëjmë të sistemime të tu. E të fundit. Jemi duke marrë edhe me atë... Se më myti Alabari, më myti. Shko shife, shko shife, se edhe unë e myta, ha? Shko shife. Nga fundi është. Brother, ha? Do t'jena t'ja nga fundi. Në këtë 95% që. E bëri ka e? Kjese sistemi me të është të vejtë. Ha? Shë investimi e zakonë? Shë investimi matë shumë, për ne është në dimi e zakonë shumë. Sa burë? Në dimi e zakonë. Po nga i pamja e listës, si lista është e... Ne kemi pothuajse se kemi përfunduar në ministër, këtu do të ketë banor nga gjitha zonat nga qytetit Durrësit, por dhe nga njësit administrative të cilët kanë dëshirë që të zhvendosen në qytet në Durrësit. Jemi duke parë dhe mundësi në një shtimit e një linje të re transporti, që t'i japi shërbim dhe akses më të mirë për lëvizshmërinë e zonës. Ne ku erdhëm për
4 minutash. Sot 3-4 minuta që është pjesa e qytetit, po shtimi një linje do të bëndë të mundur që bazat popullore lagja patjetër të kenë një pritshmëri edhe me mjetet publike atë. Është shumë afër me universitetin, është shumë afër me projektet e mas që kemi për shkollë, për akademinë e sportit. Në akademinë jemi afër fillimit, ëh? Po, aty ne kemi sot bëjmë një marrëveshje me ministrinë dhe kemi filluar dhe pjesën e projektit. Ka përfunduar pjesa e arkitekturës, pra e konceptit, po e bëjmë bashkia me stafin e saj dhe me support nga inxhinierët ndryshëm të cilët kanë ekspertizën e zakuar për të bërë këto projekte. Dhe besojmë se për një periudhë kohore për 2 javësh do të kemi projektin e përfunduar në mënyrë që të vijë me hapat të përcaktuar pastaj me ministrin për ndërtimin e saj. Po dhe me vendin e Pemë Skelana, që të jetë si tunel i gjetur për ky me ujin. Ne duhet të synojmë dhe bëjmë një lloj kombinimi mes pemësh më të mëdha, pemësh më të reja, shkurresh, lulesh. Okej. Do që të kryeministrin e vendit, zotin Rama, në Durrës, ndërkohë që do të vijojmë.